Ju gjithmonë mund të të japë kënaqësi. Një lojë mund të kthehet në një problem shëndetësor serioz. Shumë persona kërkojnë ndihmën e specialistit pasi kanë dalë nga fusha e blerët me këputje të ligamentit kryesor të gjurit, atij që ruan stabilitetin e tij. Mjeku ortoped në Spitalin Amerikan 2 në Tiranë, Guido Bassi, na tregon se pacientët e tij nuk janë vetëm sportistë profesionistë. Në Shqipëri, këputjet e ligamenteve të përparme të kryqëzuara janë shumë të shpeshta. Shqiptarë luajnë futboll dhe kur janë 50 vjeç, mbi të gjitha në mini futboll, në hapësira të ngushta, terrene të ashpra dhe me persona që nuk janë të aftë të luajnë, faktor të cilët bëjnë që dëmtime të tilla të ndodhin. Gjuri pëson ndrydhje, ligamenti humb intensitetin e tij dhe këputet në këtë rast. Në këtë çast, ndjesia tek pacienti ngjason me këputjen në një llastiku. Një ditë më pas gjuri ka tendencë të enjtet pasi mbledh likuid, që në rastet më të shpeshta është gjak. Zgjidhja tregon mjeku ortoped, është ndërhyrja kirurgjikale, ndonse të shumtë janë ata që hezitojnë ta kryejnë pasi e përballen me dhimbje vetëm pak ditë pas dëmtimit. Pasojat më të mëdha shfaqen në vijim. Të gjithë ata që nuk nënshtrojnë ndërhyrjes, më vonë përjetojnë këputje të meniskut, dëmtimet e kërcëve të gjurit dhe artroz të tij. Nëse një artroz vjen në moshën 60 vjeçare, vendoset protezë, por kur shfaqet në 30 apo 40 vjeç, kthehet në një problem shumë serioz. Ndërkohë doktor Bassi shpjegon metodën inovative që aplikon në Spitalin Amerikan 2 në Tiranë. Ndërhyrja nuk konsiston në riparimin e ligamentit të këputur, pasi këtu nuk qarkullon mirë gjaku, ajo duhet zëvendësuar. Ajo që unë përdor është ndërhyrja Kent Jones. Kryhet duke marrë tendinën rrotur të kupës së gjurit, më e forta tendinë që ne kemi, me dy kërcet e saj, njëra e tibias dhe tjetra e femurit. Me të zëvendësoj ligamentin e këputur. Kjo ndërhyrje bëhet në artroskopi, e vetmja çarje është në pjesën ku merret tendina. Pacienti mund të ngrihet në këmbë, shoqëruar nga një tutor ortopedik, menjëherë pas operacionit. Një muaj më pas mund të lëvizi vetëm dhe të përthyej gjurin deri në 90 gradë. Pacienti mund të rikthehet aktivitetit sportiv vetëm 8 muaj pas ndërhyrjes. Biologjikisht, kaq kohë i duhet ligamentit për të fituar intensitetin e fortësisë së para dëmtimit.